This election will decide whether we save the American dream or whether we allow a socialist agenda to demolish our cherished destiny. Pas kuvendeve, dy kandidatët kanë pasur rastin të moshojnë përsëri mesazhin para votuesve. This is a life-changing election. This will determine what America is going to look like for a long, long time. Presidenti Trump dhe Zoti Biden janë në veçantitë përqendruar tek votuesit në shtetet e lëkundura, ndërkohë që përgatiten për debatin e 29 shtatorit. I think that we can expect to see Mendoj se do të shohim një debat të ndezur, dy kandidatët duke i prerë fjalën njëri tjetrit. Jennifer Murcia është pedagoge e komunikimit në Universitetin Texas A&M. Ajo thotë se të dy kandidatët dinë si të sulmojnë kundërshtarin. And he isn't shy to do that to mock. Presidenti nuk rezervohet kur hedh thumba apo kur tallet me rivalët në debate, siç e pam në 2016. Joe Biden, me sa kam parë, ka një eksperiencë më të gjatë në politikë. Ai ka treguar veten se nuk lëviz lehtë nga qëndrimet e tij. Kjo u pa qartë në 2012 gjatë debatit nën presidencial, kur pak a shumë në stilin e Zotit Trump, ai filloi të vinte në lojë opozitën. Similarly, I think to Trump in style in that he sort of mocked his opposition a little bit. Prej dekadash formati nuk ka ndryshuar, kandidatët u përgjigjen pyetjeve nga gazetari që drejton debatin. It is actually informative to see both candidates in contrast to one another. Mendoj se është me vlerë kur shohim kandidatët përballë njëri tjetrit, dëgjojmë si flasin, tonin që përdorin, por edhe qëndrimet politike. Ata kanë rastin të akuzojnë kundërshtarin për veprime apo politika të caktuara, ose të përgjigjen akuzave të kundërshtarit. John Koch drejton studimet për debatin në Universitetin Vanderbilt. Ai thotë se është e nevojshme të gjendet një format i ri, i ndryshëm nga praktika që i përngjan një konference për shtyp. The debate would start with here's the issue or the situation. Për shembull, debatit filloi me prezantimin e një teme apo skenari, kandidatët të kenë 30 minuta ta diskutojnë me konsulentët dhe ndihmësit dhe të kthehen me një zgjidhje që ja paraqesin shikuesve. Pastaj të filloi debati se si kandidati arriti në atë zgjidhje dhe të ofrojë një analizë. Ka gjasa që debati i shtatorit të tërheq më shumë shikues se debati i parë në 2016, i ndjekur nga 84 milion amerikan, por nuk mund të prologaritet lehtë se sa votues të pavendosur do të zgjedhin një kandidat atë natë. A lot of the research on presidential debates have shown that Analizat mbi debatet presidenciale tregojnë se njerëzit shohin se me cilin kandidat kanë më shumë të përbashkëta në qendrime, por nuk ka shumë prova se debatet arrin të ndryshojnë mendjen në masë votuesve. I really think that, for these Mendoj se për të arritur një ndikim të dukshëm nga debatet, duhet që vetë shikuesit të ndjekin diskutimet me mendje të hapur. Sipas një ankete të firmës kërkimore Pew, 10% e votuesve në 2016 thanë se vendosen për kë do të votojnë gjatë ose më njëherë pas debatit.